Të ndërshëm vëzër, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri marrëveshjen me mushrikët e Mekës në vitin e 6 hijrit në Hudejbie, atëherë ishte më i lirë të mirët me punë tjera dhe në vitin e 7 hijrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ushtrinë e vet e çliroi vendin e quajtur Khaybar. Dhe pasi që e shliroi këtë qytet, këtë vend, ju hap rruga edhe për në Sham. Mirë po, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgon ushtrinë e vet në Sham? Para se ta dërgon ushtrinë e vet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar një rasul, shtypi i thon lejmtar me emrin Al-Harith ibn Umair Al-Azdi radiallahu anhu, e ka dhënë një letër e i ka thonë dërgoja princit ose më këmbësit të Busra. Janë dy qytete që shkruhen njësoj, mirë po njëna lexohet Basra, tjetra lexohet Busra. Basra është Irak, ndërsa Busra është tash gjeografikisht i vjen në Siri. Dhe këtë djaloshi i ri, i lejmtari pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgon makamsit Busras me emrin Shalhabil ibn Amr al-Ghassani. Shalhabil ibn Amr al-Ghassani ka qenë makambës mirëpo në shtetin e madh të Bizantit. Ai Cezari dhe kryesori i Bizantit ka qenë me rezidencë në Konstantinopol. Ndërsa, ki ka qenë Arab që po e përmendi, ka qenë më këmbës ose kryetar i ati qytetit, kryetar komune i Busrës. Kje e merë këtë djaloshin sahabën dhe e vretë, likvidar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgon me lajmë që t'ja të regon dhe një lajmë, apo e pranon islamin, apo e pranon islamin, a si keni rendë, si keni punë, a bëjmë dhe një marveshje politike, ekonomik, e kështu me rath. Ki hiç nuk e lexon letrën e pejgamberit me merr dhe likvidon e vret. E para. Gabimin e ditë që e kanë bë krishterët, sepse këta kanë qenë krishter, të gjithë muslimanë që e kanë pranuar islamin, të gjithë njerëzit që kanë jetuar në atë vend dhe kanë pranuar islamin dhe janë bë musliman, këta si e kanë marrë vesh, i kanë likviduar, i kanë vrarë. Bilesa në histori përmendet se i kanë kryzu kret. Dhe me thonë të gjithë njerëzit që i kanë pranu islamin, i kanë kryzu. Dhe e treta e kanë bloku një farë levizjet të muslimanve për në Sham, për në Damaskë e këndej. Dhe janë organizu se po si që ki Muhamedi po në bëjka probleme dhe neve si krishter, atër në të organizohemi dhe shpem dhe të luftojmë Medine. Kjo ka qenë puna kryesore pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka nis ushtrinë e vet prej Medinës në Mu'te. Një vend ku ka ndodhur lufta quhet Mu'te. Ai vend sot e kësaj dite tash për tash i bjen në Jordan. Do të thonë gjeografikisht çaj vend ku ka ndodhur kjo luftë, betejë e Mu'tes ndërmjet muslimanëve dhe krishterëve është në Jordan, Kufi, Saudi, Jordan. Në vitin e 8 hijri, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhon ushtrinë të përgatitet. Dhe i ka përgatitur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3000 ushtar. Duke pas parasysh se ka menduar pejgamberi se atje do të ndodhë një luftë e vogël, edhe ka thonë mjaftojnë 3000 ushtar. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka caktuar 3 komandanta. Ka thonë nëse i pari është Zejd ibn Harithe, nëse Zejd i vdes, e zavendëson Gjafer ibn Ebi Talib, nëse edhe Gjafer i vdes, i treti janë Abdullah ibn Rawaha. Du me thonë kështu mene. Pejgamberi sallam ka pas vajhje, ka di që ati komendohet, dhe që ka qenë mucize e madhe lufta e motë. Zdo të kuptoni më vonë. Thot Imam Bukhariu, transmeton Imam Bukhariu
se Abdullah ibn Omerit, djali Omerit radiallahu anhu, ka thonë, në ka obligu për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ku në ka tërgu në luftën e Mu'tes, në ka obligu dhe ka thonë, komandant i parë, tash une atë që e thash për argumentoj me hadith, thot komandant i parë është Zejd ibn Harithe, nëse vdesa i bjen shahid, i diti pas ati i zavëncën Ja'far ibn Abi Talib, nëse dha i vdes, atër vjen i treti Abdullah ibn Rawah. Do me thonë, tre komandanta i ka caktu për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Hadithi on sahih. Të ndërshëm vëzër, në islam ka regullat luftës, në islam nuk te i kalohen ingerencat, ne ingerencat si njërës që i kemi nuk i te i kalohen, mirë po dhe si musliman nuk i te i kalohen. Dhe për nga meri sallallahu sallam, i ka thirë komandantët dhe ushtrinë e vetë dhe i ka mësu, ka thonë, ju do të shkoni dhe do të luftoni me krishtet. Dhe, ja u ka thonë këndësi, me para, u sikum bitakwa Allah, ju mësoj, ju udhëzoj që t'i frigohi Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe t'i frigohi Allahut sepse i ke nën urdhër 3.000 musliman, e ka pas qëllimin për ushtartë. Kur të luftoni, luftoni në emër të Allahut dhe thoni Bismillah. Dhe luftoni fi sebilillah, vetëm për hir të Allahut fuqiplot dhe pa asnjë interes tjetër. Mos vritni fëmijë, mos vritni pleç, mos vritni gra, mos vritni njerëz të sëmur. Mos prejni palma, mos prejni hurma. Mos e shkelni vendin që e kanë mbjell ata për me, për shembull grunin, mos e shkatroni. Tokën pjellore ku e shifni, mos e shkelni e kështu me radhë. Domethënë për Islamin ka mësu musliman se si duhet mu sjell atje me krishter. Thotë në çfse mundi me ardh në ujdi dhe në marrveshje e keni për obligim ju si musliman me i thirr krishter në tre gjëra. E para, a e pranon Islamin? Nëse nuk e pranojnë Islamin, vjen me radhë e dita. E paguni xhizjen. Xhizje, shtip, do me thonë, shtip, maqedonisht, të kuptoni më mirë, danok. Që kjo lloj tatimi, që kjo lloj pagese, ka qenë vetëm për jo muslimat, për muslimat jo. Do me thonë, e pranojnë Islamin, nuk e pranojnë Islamin. Në qëfëse nuk e pranojnë Islamin, vjen dënimi i ditë. Ose dënim, nuk kam dënim, por mu marrë vesht tatim gjizje i kanë thonë gjizje dhe treta, në qëfëse edhe këtë nuk e pranoni atër luft. Kështu ka ndodh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përcjell ushtrinë e vet, sepse për mësëm nuk ka marrë pjesë të vet, ka ndetë në Medine se ka pas njësë obligime tjera. Mirë po, këtu tregon një ndodhim Abdullah ibn Rawahan, komandanti i tretë që saktu, thot kur kanë dalë njerëzit të përsjellin ushtar, 3000 ushtar, Abdullah ibn Rawaha radiallahu anhu ka fillu të qartë. Edhe të i kanë thonë, çka është puna me ti Abdullah? Vallahi, thot, nuk i frigohem as gjakut se do të derdhë gjak. As që frigohem se do të dalë armikut para, por vetëm se mu ka kujtu kur e ka lexuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ajet, thot: "Wa inna minkum illa wariduha." Dhe nuk ka asnjë prej jush që nuk do t'i afrohet atij. Kujt atij? Xhehenemit. Dhe thot frigohem nga xhehenemi, edhe nuk frigohem nga asgjë tjetër. Kana ala rabbika hatman maqdiya, sepse ki kontakt me xhehenemin është vendim i kryer i Zotit tënd. Në çfarëse të ndërshëm vëllazër, nuk jemi të mirët, atëherë me automatizëm jemi të këqit. Nëse nuk jemi të namazit, atëherë jemi diçka tjetër. Por atë çka kemse veten dhe juve që çka do të bëjmë, bëjmë me qëllim pastër dhe me një jetë të pastër që inshallah Allahu na largon nga zjarmi i xhehenemit. Ushtria islame nisët në krye me komandantin e parë Zejd ibn Harithe radiallahu anhu dhe arrin në një vend që quhet Me'an. Do të thonë e kalojnë Khajberin, e kalojnë Tejmën, e kalojnë Tebukin dhe arrin në një vend që quhet Me'an. Çaj vend Me'an tash, sot gjindet në Jordan, në mbretnin Hashimite Jordaneze, kështu e ka emrin, el memleket el urdunijet el Hashimije, thonë djunë arabe, mbretria Hashimite Jordaneze, ari në Me'an, ata që kanë qenë për në haqë për toke,
nëse e bani ment, e kemi kalu këtë vend që quhet Me'an. Dhe vendoset ushtria me një vend të duhur. Mirë po, Abdullah ibn Rawaha mendon që krishterët do të organizohen ushtri normale. Ai mbreti kryesor i Bizantit i dërgon 100.000 ushtar. 100.000 ushtar i dërgon thot me shkum i luftu arabët ose muslimanët. Dhe duke ardh duke u tubu ma arrit në vendin Mu'te, sepse është pejgamberi ka urdhënu që të vendosen më mirë ku janë. Abdullah këtë Zejt ibn Haritha si komandant e ka po të arsishme mu vendosë në këtë vend. Mi po kër e ka po se situatë nuk është mirë, është tërhek, tërhiqet dhe vendosët në vendin e quajtur Mu'te, du më thonë ku ndodhë lufta. Mirë po këto si musliman si au ka mormi, si amësu me mushrik të Mekës 5.000, 1.000, 7.000, 10.000. Po shemë lufta e Hendekut ka qenë 10.000 ushtar me 3.000 musliman. Lufta e Uhudit ka qenë 3.000 mushrik me 1.000 musliman. Lufta e Bedrit ka qenë me 950 mushrik, 315 musliman. A mos e ka me po ndodh luft 3.000 musliman me 200.000 musliman, kur kujt se ka marrë menja. Këto ajo, mucizja ajo, gjoja interesante që po duhet sot me tregu para jush, që edhe ato që të ndëgjojnë tjertë, që të kuptojnë se ndonjëherë muslimani nuk lufton vetë, por e ndihmon Allahun subhanallahu. Dhe si cilën herë duhet me qenë të sigurt dhe mu mbështet Allahun, sepse vetëm ai na ndihmon. Të ndërshë vëllezër, takohen Mu'te 100.000 ushtarë dhe 100.000 tjerë bashkohen prej arabëve, mushrike, jo muslimane, krishterë që kanë tjenë, bëhen 200.000. Dhe afrohen, kur afrohen, kur i shohin musliman se sa shumë janë ata, janë nisin mu frigu nga pak. Janë nisin mu frigu. Dhe Zejdi, radiallahu anhu, ju thot shokëve, 3.000 ushtarë, shumë pak. Në 200.000, për një me shumë pak, ha. 3.000 ushtarë, mi marë, mi vëndu atje ku janë 200.000 këto humbën. Nuk hetohen që janë. Dhe Zejdi thot atëherë, konsultohet po tërhiqemi, sepse këto kanë shku me marë hak, kanë shku me marë hak në Busra, janë nisë për në Busra të marin hak se ata e kanë vra lajmëtarin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, dhe ata po i vrasin musliman, njerëz që e pranojnë islamin po i vrasin. Këto janë nisë musliman, shkojnë një luftë të vogël aty Jordane, Siri, disa vende të vogla, jo me luftu me shtetin e madh të Bizantit, se s'kanë qenë të përgatitur. Mirë pa ato avin 100.000, 200.000 bahën. Abdullah ibn Rawaha radiallahu anhu ju thot, o vlezër, thot, ne prej atë ditë kërë kemi dhonë besën dhe dorën për nga mirë islami, kemi ditë që ose do të fitojmë ose kena me ra shehida. Njona ka me ndosat, nuk godzojmë ne. Ai dikush i ka thonë t'ja dërgojmë një lejmtar për nga mirë islami shpejt, brenda ditë rëdive të kthehet të amarin do një lejmë, që ka me ndonë për nga mirë për këtë punë? Jo, ka thonë, s'ka nevoj, për nga mirë islam në ka caktu tre komandanta, e ka di që i ka me ndonë luft, pse i ka caktu tre vetë, e ka di që i ka me ndonë luft, edhe ne kemi dhonë dorën dhe besën edhe Allahot edhe për nga mirë të islam, se do të, ose do të desim, ose do të fitim. Këtë fjali ka thonë Abdullah ibn Rawaha, komandanti i tretë me rend që e ka udhëheq luftë. Mirë po, fillon lufta, vdesh Zejd ibn Haritha, lufton dhe vdesh. Komandën e merë Gjafer ibn Abi Talib. Gjaferi, djali e Ebu Talibit. Muhammed e Islam, Gjaferin djali të mingjës. E kuptoni tash, Gjafer ibn Abi Talib. Muhammed e Islam e Ebu Talibin e ka pas mingjë. Gjaferi është vëllau Aliut radiallahu anhu. E kuptoni tash, Gjaferi në këtë rast është vëllau Aliut, se ne në histori shumë herë e përmendmi Ebu Bekrin, Omerin, Othmanin, Aliun, edhe normali Muhammed Islam, edhe disa sahabët që janë të mëdhejt, shumë njofshëm. Mirë po edhe këta janë shumë mëdhejt dhe shumë njofshëm.
Jafer ibn Ebi Talibi vitin e 7 në luftën e Khajberit, një vjet para se të bjen shehit, është kthi prej Abisinie, sepse pejgamberi sa më ka dërguar kryesori i atyreve që janë në shpërngul prej Mekë në Abisini. E kemi përmend këtë duke qenë person në Mekë para se më bëj hijret. Me shpëtu. Kryesori ka qenë Xhaferi radhiyallahu anhu. Pas 10 viteve, 12 viteve prej Abisini është kthi dhe ka ardhur Khajber. Dhe e ka ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me fitu luftën e Khajberit. Në një vjet pas asaj, në vitin e 8 hijri, edhe ki merr pjesë në luftën e Mu'tës ose në luftën që e kanë bërë muslimant për qëllim shumë vogël, mirë po ka dalë shumë punë e madhe. Xhaferi kur e merr komandën, unë e kam përmend disa herë me emrin Xhafer at-Tayyar, si Xhaferit ja kanë vendosur një emër shpendi i xhenetit. Kështu i thonë Xhafer at-Tayyar, Xhaferi i cili fluturon, shpendi i xhenetit e kanë quajt, e ka quajt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kë e ka flamurin dhe udhëheqësinë e merr. Atë shumë e kanë prej dhe e kanë vratë, me thonë e kanë masakru krishterët e ati vendit Xhaferin, ja kanë këput dorën e djathtë, kje e ka marë flamurin me dorën e majtë, ja kanë këput jo dorën, krahun e majtë, e ka kapë me këta kamtë flamurin, ja kanë prej të di kamtë, dhe nuk ka pas mësimo me majtë, flamurin atërë kanë nise dhe kanë prej ka djoksi. Transmetohet, thot Abdullah ibn Omeri, djali Omeri të radiallohu ka qenë luftë. Mirë po djali ri, ama shumë i zgjuar, se shumë ka transmitu hadithe dhe alimi madh ka qenë prej sahabeve. Ai kitë luftën e Mu'tës e ka shkrujt, e ka transmitu përse. Thot vallaj, kër kemi shku e kemi po Xhaferin, radhiallahu anhu, thot qka me e po, lenësi i prejmë, 90 shigjeta dhe 90 heri prejmë dhe i shpërthim dhe i shpumë në gjoks. A jo në shpinë, vetëm në gjoks. Qka të regon kjo se jo në shpinë, vetëm në gjoks? Jo të regon se Xhaferi asë një herë së shkëthi me hikë. Se t'i shkëthi njëherë me hik e këshin rogë me shpatë, shpinë. Asë njëherë së të këthi me hik, por vetëm se ka luftu me, në këtë rasë nuk janë këta mushrik, janë krishterët e ati vendit. Bjen shahit edhe kje, pas te e merë komandën Abdullah ibn Rawaha, edhe aj, mirë për para se t'bjen shahit Xhaferi, radiallahu, thot, ja hebbe dhe lë gjenneti, va iktirabuha, o gjennet, ti je shumë afërmeje të jibetun vë baridun sharabuha, i ke pijet tëftofta dhe të mira. Edhe ka thonë disa, vë rumu, qatë dena adhabuha, edhe shumë ka folë për romakët. Qëllimi im është me të regu se e ka kërku gjenetin, e ka hetu gjenetin dhe karo shehit në emër të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pas e merë komandën në këtë betej Abdullah ibn Rawah, i përmendë Zaid ibn Harith i pari, Xhaferi ibn Abi Talib i diti, Abdullah ibn Rawaha i tretë. Edhe Abdullah radiallahu anhu lufton si trim dhe si burat dhe vdes. Pasi që vdes Abdullah ibn Rawaha, kush me e marë komandën? Kush me udhëheqë ushtrinë? Ushtria shumë keq, ushtria rrethume, lëvizje nga as një anë, që ka me marë? Ka qenë njëri me emrin Thabit ibn Akram ibn Tha'lebe. Thabit ibn Akram ibn Tha'lebe radhiyallahu anhu, kur i bjen prej dore Abdullah ibn Rawah flamuri, do më thonë që i ka pasur flamuri, ka pasur komandën në shtarak. Kë e merr dhe thot, unë nuk jam komandant, por tre që i caktoi pejgamberi kanë vdekë. Cili prej jush do ta merr komandën? Asnjë nuk flet. Edhe ki e shef Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu. Dhe më thonë këtu ndryshon situata. Kër e shef Khalidin, thot, o Khalid, i kanë thonë Eba Suleiman, babaj Suleiman, thot, ja Eba Suleiman, mere flamurin, jo, thot, nuk mundna, o punë e madhe me qenë komandant, mu qenë u dhe, jo, valoj, thot, se vetëm ti e meriton. Ata s'kam pas të shumë vakt, me mu kujtu, jo mere, jo me se mere. A me humës, mi ka dhe lepina, ka një qaj, e, kina vakt, dishin me vetë, ka rrethu, s'ki vakt. Shpet, atër Khalidi, radiallahu anhu, e ka marë komandën. A, kur të lasim për Khalidin, njërzit, historianët kanë shkrujt libra. Osh një libër doktor Sallabit për Khalid ibn Walidin.
I thë shumë njerës tjerë kanë shkrujt për Khalid ibn Ulid, librat mdhaja ka për Khalidin radiallahu anhu, se kush ka qenë Khalidi dhe qëfar ka qenë Khalidi dhe qëfar ushtaraku ose qëfar njeriu ka qenë kur i ka udhëheq luftë. Do më thonë Khalidi e ka fitua dhe luftën kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Uhud. Allahu dhe ka dosh me ngrit Khalidin dhe e ka ngrit. Ai pastaj e merr situatën dhe kontrollën e ushtrisë islame në Mote. Dhe i bën ato lëvizjet e veta. Tash unë u kujtova shumë mi si ta sqaroj, si ta shpjegoj pa pas dras zes. Do pun nuk sqarohen dhe nuk shpjegohen. Kjo do me thonë, e ke pa i komandanti kër e shpjegohen strategjin, vizaton të që nuk volë vëzëm në hava, duhet me vizatu. Edhe këtë, për me sqaru tash që këtë të kuptoni ju, si e ka po tërheqen dhe si e ka po shpëtimin e muslimanve, Khalidi, duhet me vizatu. Plus duhet me qenë bile pak ushtarak. Unë e si jam hiqë ushtarak, dhe se kam drasën e zezë, ndoshta e mshtjeli këtë situatin. Po para çkak nuk i him hiq, ta spjegojmë se si e ka nxjerr ushtrinë, sepse veç me fjalë nuk mundemi me kuptu, por do të themi kështu, që ka ra Khalidi radiallahu anhu me strategjin e bukur dhe të mirë ushtarake që e ka ditë dhe e ka planifiku në moment, e ka tërhek nga dal ushtrinë islame prej ati vendit, prej asoj situatet keqe, ndërsa krishterët kanë mendu se Khalidi tërhiqet për me marë huxhum. Shkjo më interesant. Do më thonë, Khalidi është tërheq, jo me marë huxhum, ma. Por mu tërheq, këto kanë thonë, Khalidi tërhiqet që më na tërheq edhe neve në shkretiren e vdekur, a e dita janë frigu se Khalidi tërhiqet për me marë huxhum dhe ka thonë me siguri pret edhe forca tjera ushtarak. Do më thonë, ashtu e ka bënë sa që ti me ta mush me inën saj ka dosh me bënë. Kjo me një fjallë unë që e thëmë, a e ka bënë planin me orë dhe ka ndodhë lufta me ditë dhe tërheqja ka ndodhë me natë e ditë. Do më thonë, sa për unë një orë të ovdhëzër. Nuk ka ndodhë kjo për një orë. Do më thonë, 10 ditë është me shku për e me dina e tje. 10 ditë lufta, 15 ditë lufta, një ditë tërheqju, një ditë banë hoxhom, një ditë tërheqju, një ditë. Dhe 10 ditë këthim, një muj ka zgjatë lufta, kjo luftë e motës. Si do qoftë, tu ka ndodhë një mucize, sepse për nga mesam duke qenë Medine, janis me qajt, i thot njëri për sahabe, pse qajnë një Rasulallah, o, thot ka vdek, Zejd ibn Harithi, pastaj e ka zavëncu Zejdin, do me thonë vahj, s'ka pas telefonat e në mobilë, Allah, ka vdek, shte qka me ban, ja, as satelit, kur gjanë s'ka pas? Ka vdek, thot Zejdi, e ka zavëncu Aliju, e Gjaferi bën e bit Talibi, pastaj ka vdek e ka zemësu Abdullah ibn Rawaha, tre vetë. Thot e ka marrë në dorë, ushtrinë islame, shpata Allah, në këtë rast, në këtë moment, ja ka vëndu emnin Khalid ibn Walidit, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, Seifullahi al-Meslul, shpata Allah të pathirë, sepse Khalidi thot, radiallahu anhu, nën shpata i kam thi, vetëm shpata e Jemenit, shpata Jemena se qaj që fort ka qenë, nuk u ka thi. Dhe më thonë, vëzër, këtu ka ndodhë luft. Këtu ka ndodhë luft e madhe, pa Allah dhe shani i ka mbrojt muslimant, para me ndërë, vetëm 12 muslimant ka vdekë si pas informatave në histori që i kemi. Tash nuk mundonë me thonë, ka vdekë 1000. Se në histori nuk banë, në Sina, si në Maqedri këtu. Një ditë Aleksandri, një ditë Gocë Luqevi, një ditë Strasho Pinxhuli, një ditë i Skenderbeu në kanë marë, nën Terezin kanë me la marë, hoqë Allard një ditë ka me thonë të tantë janë, jo valasin aty ujë. Historia nuk ndryshon me i përqef, historia nuk shkruhet vetëm, por duhet me ndodhë, pastaj dykush me i shkrujtë. Historia, aje e marë me i shkrujtë historinë, qëka këna me i shkrujtë? Unë e foli të shkru, në zëtënia, ka ndodhë kjo? Nuk ka ndodhë, së historikë. Kjo në rejnë, kjo në masalë, kjo në pradhë. Du me thonë, ajo që ka ndodhë, ne kemi përhak me argumente me të regu, bile kur flasim për historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të ndërshë vëzër, disa, du me thonë, pastaj tërhiqet Khalidi radiallahu anhu dhe arin në Medine edhe të regojnë para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se si ka ndodhur, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot vetëm se e di se si kanë rënë shahida sahabët e kështu me radhë. Të ndeshëm vëllezër,
Një nga dobit e kësaj luft është ehemije, do me thonja e kësaj lufte. Kur kanë dëgju arabët, mushrikt në Mekë, ende ka pas mushrik, pala se me shilu Mekët, mushrik në Nejd, mushrik në Taif, ka do që ka pas mushrik arab, janë frigu, ka thonë, Muhamedi luft kundër Bizantit, edhe ja ka nisë me të ma dhe me artë me pranu Islamin. A e kuptoni tash? Këto ajo ai qëllimi se Allahu dërshon e ka dash me tregu. E ka bënë të ndodhë diçka që të merr hapa apo jam sam të dërgon ushtrin atje. Edhe në atë ushtri që janë koric kanë s'kan fitu musliman. Gjermanë që s'kan fitu, mirë po edhe s'kan humb. Se ka pas mundësi me ndodhë humbje katastrofale me t'i vrakë të shtart. Ka ndodhë luft në botë që i ki dërgu ushtrin me komandant edhe me këtë ushtart janë vra. Mirë po në këtë rast, Allahu dërshonu e ka rrit islamin, e ka përforcu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ju ka dhon muslimanëve fuqi, ju ka dhon forcë, ju edhe pse jeni pak me ndihmën e Allahut, kudo që shkoni, jeni rahat dhe jeni fitimtar. Hubu shahada wa tadhiya, kjo luftë na mëson me dash vdekjen për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe sakrificën, këtë rast tek Ja'feri ibn Jo me thonë Ja'far al-Tayyarin që e përmenda, e ke Abdullah ibn Rawahën, e ke Zaid ibn Harithën, të tre komandantët, se të ne komandantët fort nuk vdesin. E ke bëk, mas luftë, asni komandant, kitë gjallë me të. Asni komandant, se dhja ka vdekë dhe nja, veç ushtarë, gjuna, ushtarë grafë mi. Komandantët, si mu pregatit, pja ti e kitë me i, njoni këtu, njoni ati. U knaqen, valla. Ani dhe, Inshallah Allah i knasht, inshallah nuk koritën, sepse kjo dunjo sa e mirë që e keqë, sa e për ti që e shkundra ti. Si e i fëmija, shumë e do, ma mos e lasdra se sa e për ti atë që e shkundra ti, ta e shpirtin. Sot i mirë, nesër, bjen fëmija se bep prindi edhe në sistemin mendor dalashitet dhe humbët. E treta, në më thonë, kjo luft dalohet prej tjerave. Në kjo luft dalohet prej tjerave, tjerave sepse në këtë luft kanë ndodhë mujizë dhe më thonë, Allahu dërshan ju kanë dihmu muslimanve, kjo 100% ju kanë dihmu muslimanve në primit me laikeve, sepse edhe pejgamberi sa më ka pas vajtë se këtu kanë dhejkë sahabët dhe katërta, Allahu dërshan ju i krasi dhe më thonë, në këtë rast e shpërblen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka ardhë nana Gjaferit, do me thonë, ka ardhë Esma bint Umejs. Ka ardhë gruaja e Gjaferit. Kur ka vdek Gjaferi, radiallahu anhu, komandanti i dit, vetëm si ka lind një fmi, edhe ka ardhë, ka thonë, qka është ma me Gjaferin? Për janë shumë ka thonë, Gjaferi, radiallahu anhu, ka vdek. Mirë po thotë, pjerma fmina ti, e melat fmina ti dhe për gdhel, dhe kjo gruaja e Gjaferit fillon të qan, thot mos qaj. Jo, i ka thon qaj, mos vajto. Tash një dobi tjetër, e para thot, Gjevazë el Bukal merë ala zau gjiha. Prej këtu e nxjermin një dobi shumë madha është e liume, dhe gjeni me momentje, se të ne shumë dosejnë e gina katastrofe, disë kanë lidhe me fejnë e gina bëndë fejsë. A është e liume gruja me qajt për burin e vetë, kur t'i vdese. Të në thonë, e lejuma më në marë. Më s'kaj, më se pëtëshojnë. Po përshë më s'megajt, e i burë. Me të vdekë fëminja, me të vdekë nana, baba, banë me gajt. A ma burin me vdekë, po t'i 50 vjetë t'i jetu me burin, një lëtë se t'i jetë për burin. Po, kaj, knaqo. Po përshë më s'megajt, përshë ka banë haram. Nuk banë me mu vajtu, nuk banë flokët mi shkull, nuk banë murit mi ramë e kria, që kam ka gjetë mu banë budalë. Kjo nuk banë. A ma me dërët lotë. Mosanela alo ma keq. Gruja për burin. Po buri a ban me qajt për grujen. Jo, alo ma hi. Jo, thonë. Mareve të buri për grujen. Bile kur të vdese më zgabo. Ska më, ki dalë për një qajt. Ska zonë me pa. Buri, kur të vdese gruja, thonë ti ki dalë për një qajt. Ka këtë fej, ka e kanë marë njërës, nuk e di. Do më thonë muslimani, o vlasë. Muslimani, kur të vdese gruja, ka obligim me varosë. E ko, këtë obligimet i kinda sërë, edhe sineve, të sa dojshma, s'ka, e në qka po është burë para mu, më zikur shkërish në otë, dhe në sava,
hiç pa nol, 8 saat ka. Sa e në kiret, Allah dhe shanë e galon njerëzit të martohën. Tja, gjithë ditën rri me grujena me fminë rri. Natën me cilën rri me grujena me fminë, a të folë me shqip. E kur të dhejë se valla unë e zmanë, ja, ja, ki me qajt me regull. Qa anë sa duhet me qajt. Edhe buri për grujnë, edhe gruja për buri. Ajo me tepru, jo me vajtu, jo me, me bondo një, ndo një incident të palakmushëm. Dobi e dit, istihbab sun o të amli e lilmejit. Është mustahab me dhanë ushqim për atë popullin ose për familjen e të vdekurit. Te ne një katastrofë tjetër. Këta ka me bo, bismillahirrahmanirrahim, pisefte. Harama, ata që kanë vdekje me bo buk, shqip, edhe ta dini këta, mosëm vetni ma. Harama, ti me bo buk, pa tjetër dush me bo buk, se dënja kanetet të ja, dë një minqa, dë një doja, kini me hangë buk, ja, po. Mirë po të ne, o gjo, selam, gjematit, në të vinë në drejkë. Ama me menë, oj, shala së vinë këtë. Sa ferë kjo, e të folë mi drejta. Ti të kanë orë, ti me vetë atjerë, të vorat, o gjë, ju banë selam, filoni, këtë në drejkë. Me me të ardhë këtë, qka bëne veç u koritë, o shëtë, se ki fi se bilila. Po la qkak, ti lene ma hoqës unë e në reqi. Ne o gjëllarët edhe në reqëmi dhe prishmi dhe regullojme, hiq me s'ki gajlit. Ku, ka, ku ki pati, ku ki pati, njëri ka, ka vdek, ka i gajlin e vetë, qka duhet me bon? Unë e duhet me bon ushqim për atë të familjen që ka vdekja. Jo aj, du me thonë e lejumo, sunet, mustahab, ko i shia me bon ushqim për atë që ka vdekja. A jo aj, e kuptoni tash? Ate ne, lene si nësë që mushqim prusaj që ka vdekja, atit vdekja, që gjënoj i lathë. Allahu alem si i ka punë, 3.000 dinar social në në borë që dirin fit, plus hoqë thuj bëse filani e ka bon, mëla ta bëhen unë. Do me thonë, ne mirim me punë, për atë qka kësë truk, 3.000 euro kështë në vdekje. E në thonë, i shala së dhe se të fikë, fikë është, 3.000 euro. Me bo me vdekë, 3.000 euro të shmi dhonë. 200 euro hoqës hatë, me 100 euro jasinin, 300 euro ato që dhe vinë, o, kajnë e vajtojnë e knojnë për mjetë që ka vdekë. Jo kjo, jo, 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 qka ka i vdekuri, ka obligime që me i lemru shoqnin, këtë vlasnin që ka vdekë. E para, farzon, kjo obligime. Nëso, me duhet me lajtë, di, me vesh, me teshat që finin që duhet, me ja falë gjenazin dhe me varos. Që këto janë farzat e gjenazin? Kur gjon tjetër, ato tjera të këtë janë kjef? E tash, nëse doni mu marë me kjefe, mirin me kjefe. Nëse doni me bon kjef, në vdekje, që këtë doni bëni? Ama farzat janë këto. Edhe ne tash, në do një herë të projmë, edhe pastaj, une të projmë se kam pasuni, a me ngështë e fukarar, valoj. Une pëse në ka vdekë, baba, edhe në une tash, e, të kësha une, të fëtë dë qana i kam mare. Në restoran, shte, alo ma keq, të shpia jo se mundohen gra të hapit të antë mërzit të restoran. Po, qka ve vlave ti? Se unë kam qemi në restoran ka dërveni, një vdekje, edhe në tash në restoran kina bo më abet. Dhe të gjallar, aty gjemati plot, kanë pide një dohan, kanë bo më abet, kanë gjeshe dhe a ishi vnuaj. Të thonë, unë vdekje, këtëm të qeshin. Nësë është, si të abishë restoran që të kaju, dico pleska vica, stek, pse pse të kaj? Kaj ti? Po dhe po, që të më problemi, se aje në ka gjurë restoran, vështë muzika më ngonte, ose të një ilahijet në kruhet i kush. Këtë një sësi darësëm. Ti tash vete ke ba dhe tash, pse, pse po, unë e smërzit, nëse smërzit është një gjonë almalo. Qëllimi im është të më thonë se mi thirë njerëzit ndrejke dhe ndalë vdekje, është ndalume. Edhe ti që ki vdekje nuk ka nevoj me bo për këtë dunjon bu. Kusht tjetë pa buk në qkojnë e taj kur dote. Për posa ata që janë prej lakë. A ko i shqit, familja e ka në obligim. E ka në obligim me bo në shqim. Edhe mi ndimu njeri ju që ka vdekje. E dobi e fundit tomë min fiqh l'qiyad. Dhe me thonë nga menqëria e udhëqësis në luft. Këto lafdrohet Khalid ibn Walidi se Allahu Gjeleshani ja ka dhanat. Menqëria ka dhanë strategjinë që aji asë njëherë, asë një luft nuk i ka humë dhe aji njëri nuk ka vdek prej plumbit, nuk ka vdek prej shpatët, për ka vdek një shtratë.
dhe i ka arë shumë keq, mirë po një dietar, kështu e kam lexuar, ka thonë, pse Allahu Khalidit nuk e ka bënë të mundshme me ra shahit. E dini ka thonë pse? Një variant, mendim. Ka thonë se, cëli burë ka pas mundësimi dalë Khalidit e në mevra. Për atë qka ka Allahu nuk e ka leju, Khalidi, komandant, strateg, asgani madh, Khalidish, shpate Allahu të pathirë, ka dalë filan krishteri, që kur gjonës dhe ka vra Khalidin, e ka shpërthi me thike pas ka vra. Për atë qka ka Allahu nuk e ka leju që Khalidin të vret dikush. Por Khalidi ka vdek edhe me vrasje, vdes prej ditës, mirë po shka ku anë vrasja. Nuk e ka leju Allahu dhe lëshan për me ngrit Khalid ibn Walid. Inshallah Allahu na uzon edhe të gjithëve së bashku në xhelën na çon. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sot pas ka dhënë pyetje kur gjon. Nesër nikindi kena me pas ders për natën e katrit. Do më thonë e ndalmi tash këtë temat e historisë për katrin kena me fol duke pas parasysh që nesër është natën e katrit inshallah. Selam aleikum.